Jemi rikthyer sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë të programit thuaj mirëmëngjes. Jemi 9:15 minuta shënon ora dhe së bashku me mua në studio është Viola Bogdani, menaxhere projektesh Prandor Cas Albania dhe do të flasim sot për një fushat shumë domethënse, fushatën Kovat Blu të Fondacionit Dorcas Albania. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe në studio Viola. Mirëmëngjes Viola, mirëmëngjes të gjithëve atyre që janë duke na ndjekur. Do të flasim pikërisht për fushatën sensibilizuese në mbështetje të njerëzve në nevojë. Si ka nisur kjo ide dhe si jemi duke e zbatuar në këto çaste? Fondacioni Dorcas ka shumë vite që zbaton një projekt në mbështetje të moshës së tretë, quhet Adopt a Granny ose adoptoni të moshuar. Ka që prej vitit 2007 që financohet nga Dorcasi, zbatohej nga Fondacioni Misioni Emanuel, tani e ka Dorcasi në zbatim si projekt që prej të themi qershorit koriku të këtij viti. Është një projekt i cili është marrë si model nga vendet të tjera ku Dorcasi punonte, domethënë në Holland gjendeshin sponsor, të cilët mbështesnin të moshuar, të vetmuar, të braktisur në kushte të vështira social-ekonomike në baza të rregullta. Dhe kështu ka funksionuar deri para pak kohë. Ne kemi qenë aty për, e kemi filluar do doja të thoja me 35 të moshuar. Pikërisht, këtu do ndalesh tek shifrat. Kanë qenë në fillim vetëm 35 persona që janë mbështetur, ndërkohë që aktualisht janë 370 të moshuar, qoftë çift, qoftë edhe vetëm, që mbështeten nga Dorcas Albania në të gjithë qarkun e Korçës, sepse duhet ta themi që ky projekt funksionon në të gjithë qarkun. Po, po. Edhe në fshatrat në thellë, për shembull Dimri ka qenë vërtet sfidë kur punojnë si tan, kanë shkuar deri në zona të thella si Shtylla apo Panariti, edhe veçanërisht në kohën kur ende rrugët nuk ishin të rregullta siç janë tani. Është një numër i konsiderueshëm të moshuarish që duhet ta theksojmë mbështetjen në baza të rregullta, por dua t'ju them që lista e pritjes është shumë më e gjatë se kaq. Janë me mira ata të moshuar të vetëm të paktën për Korçën, që jetojnë në kushte të tilla ekstreme varfërie, të themi, edhe me probleme sociale, pra të vetmuar, pa njerëz që hyn në shtëpi në përditshmëri, shpeshherë janë të sëmur, janë aty në shtrat dhe nuk ka kusht të shërbej. Pra është një situatë shumë e vështirë për këta të moshuar, ja pse kjo kaos dhe ky projekt është shumë i rëndësishëm veçanërisht kur shikojmë që në vendin tonë, po jo vetëm, kjo mosh ka shumë pak vëmendje, si nga donatorët, nga organizatat, po dhe nga vetë shteti për atë se çfarë u ofron. Çfarë mbështetje ofron Dorcas Albania, sepse duhet ta themi që e para njëherë është mbështetja me bazë ushqimore, me medikamente, me dru zjarri, sepse dim që Korça është pak e ftohtë në dimër, edhe të moshuarit nuk është se kanë shumë mundësi për të mbuluar këto lloj shpenzimesh, por ndërkohë nga ana tjetër ju siguroni edhe mbështetjen psikologjike të tyre. Jo kaq, por shumë më tepër se kaq. Unë dua të shpjegoj diçka për ta kuptuar qasjen tonë. Dorcasi prej disa vitesh punon me një teori të re ndryshimi, dhe kjo bazuar mbi eksperiencën e vet, që është ne e shikojmë ndryshimin në jetën e personave të qëndrueshëm kur ndryshojmë në nivelin individual, domethënë mbështesim ata direkt, kur ndryshojmë në nivelin komunitar, pra nxisim komunitetet që të bashkohen për të mbështetur këta njerëz dhe këto grupe në nevojë, dhe në nivel shoqëror që është niveli më i lartë, që janë institucionet shtetërore dhe. Pra ne punojmë njëkohësisht në të tre këto nivele. Dhe ajo çfarë ne bëjmë me moshën e tretë, me këta të moshuar që i kemi pjesë të projektit tonë, është që njërë në dy muaj ne uqojmë pakon ushqimore, që janë ushqimet bazë, dhe ato janë bërë, le themi, publike në përmjet faqes tonë të Facebookut, të Adopt a Granny. Përveç këtyre, ata që kanë nevoj me medikamente, ndihmoj me medikamente, kemi për shëmbull mjek të cilët bashkohen dhe vi me ne në formë vullnetare. Jemi duke parë në fakt në këto momente, në ekran edhe numrin e llogarisë bankare, ku të gjithë ata që duan të kontribuojnë dhe të bëhen pjesë e kësaj fushate sensibilizuese mund të depozitojnë aty të ardhurat për të ndihmuar kështu njerëzit në nevojë dhe aq më tepër të moshuarit e braktisur që janë në fokus të këtij projekti dhe të kësaj fushate. Ndërkohë që nuk është shumë e qartë në fakt në këtë foto, por është lista e ushqimeve që mund të kontribuojnë, qoftë qytetar të thjeshtë, qoftë biznese. Përmendim disa prej tyre, ne thamë, janë ushqimet bazë që i nevojiten të moshuarve. Një kovë blu, unë do të flisja pak më vonë për fushatën, por meqense kaluam të lista, një kovë
Blue përmban në le të themi produktet më të rëndësishme ose më të përdorshme nga kjo mosh, por edhe që mund t'i gatuajnë ata vetë, siç është makarona, vaji, sheqeri, orizi, salca për të gatuar, margarina, djathi, do më thënë një pako kafe, po, ushqimet bazë për këta të moshuar. Sigurisht, ne nuk umbulojmë do të gjithë shka që ata ka nevoj, por të paktën u japim një paket ushqimore të cilat mund t'i ndimojnë në përditshmërinë e tyre. Tjo lehtësoj mjetesën. Ndërkohë që me qënëse përmendem dhe emrin e fushatës, është shumë interesante, është fushata Kovat Blu, pse kështu? Kjo ka ngjallur shumë interes dhe shumë pyetje te shumë persona që na janë drejtuar dhe na kanë pyetur. Ngjyra blu është ngjyra e organizatës tonë. Pra ne identifikohemi me këtë ngjyrë, po. Ndërsa kovat ka qenë një ide, kjo ka filluar që në vitin 2009 në vendet e Europës lindore ku Dorcasi ka punuar që qysh atëherë, që ndërkohë që ne shpërndanim ushqime në periudhë dimri, dhe shpesh herë këta të moshuar jetojnë edhe në zona shumë të thella siç e përmenda, ne për të mos pasur kuti kartoni të cilat dhe mund të dëmtoheshin dhe menduam që t'i vendosnim ushqimet në këto kova dhe njëkohësisht u çonim dhe diçka që ata mund ta përdornin në shtëpinë e tyre një kohë. Kështu që mori emrin Blue Bucket Campaign ose fushata e kovave blu. Dhe ku jemi aktualisht? Ka nisur që prej fillimit të tetorit që në ditën ndërkombëtare të moshës së tretë ju keni bërë një fushatë sensibilizuese në zonën këmbësore të qytetit ku keni grumbulluar dhe medikamente të dhuruar nga disa farmacistë të qytetit të Korçës që ne gjejmë rastin edhe t'i falenderojmë që janë bërë bashkë në këtë nismë. Keni shpërndar fletpalosje informuese për të moshuarit se si mund kujdesen edhe gjatë kësaj kohës së pandemisë sepse kjo është një tjetër problematik me të cilët po hasemi gjatë vitit 2020. Ndërkohë jemi duke parë disa pamje filmike nga Kovat Blu për të krijuar idenë të gjithë atyre që janë duke na ndjekur se çfarë janë Kovat Blu dhe se si jeni ju duke u organizuar. Pra kemi filluar që nga fillimi i muajit tetor do të shtrihet për gjatë 3 muajve, tetor, nëntor, dhjetor. Kjo fushat, ku jemi për momentin, si po organizoheni dhe si po ecën fushata? Deri tani ne jemi në momentin që kemi filluar të bëjmë, të themi, informimin, sensibilizimin, kemi bler kovat e kemi bërë gati në bashkëpunim me një grup studentësh të cilët përkohë që janë duke bërë dhe praktikën aty te ne në projektet tona, por kanë shprehur dëshirën që të bashkohen me ne në mënyrë vullnetare për të na ndihmuar në këtë fushat. Dhe kemi filluar tani që gradualisht të mbushim kovat me produkte të cilat na kanë ardhur dhe kanë dhuruar. Të parët që kanë dhuruar në këtë nisëm janë disa biznese lokale, por dhe kombëtare, për te Korçës. Na kanë mbështetur shumë shkollat e qytetit, të cilët i kemi pasur partner prej më tepër se 2 vitesh tashmë, jo vetëm në ngritje ushqimesh, por dhe përveç mbathje të ndryshme, vizita në familje, janë disa shkolla që bashkëpunojnë në baza të rregullta me Fondacionin Dorcas dhe Misionin Emanuel në këtë mision shumë të rëndësishëm. Ku ka më bukur se sa kur voglushët bëhen pjesë e këtyre fushatave sensibilizuese, qoftë me bazat materiale që ata dhurojnë së bashku me stafin e mësuesve, por qoftë edhe me ato pankartat e bukura që kishin vendosur mbi kovat që ne i pam pak më përpara, mesazhe shumë të bukura, duke i konsideruar këta të moshuar të braktisë sur si gjyshrit e tyre, duke ju dhënë kështu edhe mbështetje morale. Por ku ka më bukur se sa ti frymëzojmë fëmijët, nxënësit, ata që janë e ardhmja me nisma të tilla kaq të mira, cilat kanë qenë shkollat që edukojmë në fund fundit. Shkollat që janë bashkuar nismës deri në këtë moment, se besoj do të ingranohen edhe institucionet të tjera. Janë disa shkolla, Ftiola, ne jemi ende duke komunikuar me disa prej tyre dhe për t'i arritur në bashkëpunim dhe me qendrën rajonale rinore në Korçë, kemi pasur dhe bashkëpunimin dhe mbështetjen e tyre në këtë fushat. Jemi ende duke pritur frytet, por kështu siç e shikoni aktualisht dhe në pamje, një nga shkollat që vërtet na ka prekur të themi ka qenë shkolla Demokracia. Ne aty e kemi kryer misionin ton dhe aty janë mbushur plot 15 kova me ushqime, një sasi e konsiderueshme. Por ajo që na preku është që shikoni në kova dhurime, të themi pako gjysëm me sheqer të mbushur, një shishe e vogël e mbushur me vaj apo gjëra të kësaj natyre. Që i kishin dhuruar nga ato që kishin në shtëpi, po që për ta ndarë me të tjerë. Dhuruarit nuk ka të bëjë me sa pasuri ke, sa para ke dhe sa mundësi ke. Është një çështje zemre.
Ne e kemi transmituar dhe në kronika televizive, edhe një nga mësueset organizatore të kësaj fushate ka thënë një thënie shumë të bukur që unë dua ta citoj. Është më i lumtur ai që jep se sa ai që merr. Dhe të përpiqemi të gjithë bashkë që të rriti me këtë frymë fëmijët të rinj, pse jo që janë e ardhmja e vendit. Dhe mua më vjen mirë që disa prej shkollave të qytetit të Korçës janë bashkuar kësaj nisme. Ka qenë shkolla Sotir Gura, një tjetër shkollë që ka dhuruar disa pakë ushqimore. Po. Ne aktualisht jemi duke biseduar me shkollën Raqi Qirindxhi, me shkollën e Gjuhëve të Huaj dhe të tjera shkolla të cilat ne gradualisht duke ecur në këtë bashkëpunim do t'i bëjmë dhe publike pa diskutim sepse është e rëndësishme jo vetëm për t'u treguar mirënjohës ndaj kësaj çfarë ata janë duke bërë, por dhe për t'u treguar disa modele shumë të mira dhe pozitive. E drejtë. Të shpresojmë që do të nxiten të gjithë, jo vetëm këtu institucione, qoftë arsimore, qoftë edhe institucione tjera shtetërore që besoj do t'i shkohen kësaj kauze ka ishte rëndësishme, por edhe individ, të treqim kështu edhe vëmendjen e qytetarve, që të bëhen dhe ata të ndërgjeshëm edhe të kontribuojnë diçka nga vetja e tyre, ashtu siç kishin bërë edhe nxënës, si duke hequr diçka nga shtëpia e tyre dhe duke dhuruar me zemër të madhe. Eftiola, ne shikojmë që jemi një kulturë që gjatë gjithë kohës jemi në kafe. Që do të thotë, ne dalim në mëngjes, pim kafen bashkë, na pëlqen të shoqërohemi, të flasim, të ndajmë gjëra me njëri tjetrin, por pse jo të bëjmë dhe punën në kafe ndonjëherë. Dhe kjo është një nga ato aktivitetet e përditshme që nëse çdo individ do të kursente një kafe në muaj, dhe nuk do ta pinte jashtë dhe do ta jepte këtë për familjet e varfra të siguroj që do të kishte një ndryshim shumë të madh. Sepse me një kafe mund të blesh një pakë sheqer apo që këto familje e konsumojnë për një muaj të tërë, të themi. Por ne mund të jetë shumë pak, po për ata është shumë. Po pikërisht, nuk është e domosdoshme që të shkojmë dhe të bëjmë dhurime të mëdha se shikojmë shumë reagime të tilla që po unë nuk kam, unë jam për të ndihmuar për vete. Ne kuptojmë që jetojmë në një vend të vështirë, ka shumë njerëz që kanë vështirësi ekonomike, kanë pasiguri për të ardhmen, siguria, kjo situata e pandemisë ka bërë të vetën, sigurisht, por jemi një komunitet shumë i madh. Dhe le të themi kemi në zemër këtë komunitetin më të vogël që janë në kushte ekstreme varfërie. Nëse secili do të bënte një dhurim të tillë, atëherë vërtet do të kishim gjëra shumë të mira, do të kishim ndryshime, do të kishim përmirësim të jetesës së tyre. Kam shpresën dhe jam e bindur që do të bashkohen shumë qytetarë, Korça njihet për qytetarinë edhe për vlerat të tjera, kështu që mendoj se deri në momentin që do të mbyllet kjo pjesa e grumbullimit të ushqimeve që e kemi deri në datën 10 nëntor, është fushata e hapur për të gjithë ata qytetarë, individ, qoftë edhe subjekte, biznese lokale dhe jo vetëm që duan të bashkohen kësaj nisme, mund të drejtohen tek Dorcas Albania, por mund të marrin dhe informacion përmes rrjeteve sociale, sepse tashmë gjithçka funksionon në rrjetet sociale. Ju jeni shumë aktiv aty duke promovuar të gjitha bizneset apo institucionet që janë duke u bërë pjesë e kësaj nisme dhe mund të marrin aty informacionin e duhur për të bërë bashkë me ju. Eftiola, do doja të theksoja diçka që ka rëndësi të veçantë në gjithë këtë, sepse kjo është një fushat të themi për 2 muaj të vitit nëntor-dhjetor, që ne po përpiqemi të sigurojmë ushqime, por viti është 12 muaj. Dhe ashtu si që thash, të huajt, donatorët, personat që dhurojnë, nuk mund të dhurojnë pa fundësisht. Pra ne kemi filluar të zbatojmë një qasje që quhet rjetat e komunitetit, rjetat e sigurisë në komunitet. Është një qasje që synon të bëj bashk, le të themi, individ nga komuniteti, të bëj bashk aktor të ndryshëm, organizata shoqërisë civile, pushtetin lokal, pushtetin qendror, pse jo në mbështetje të këtyre kategorive në nevojë. Si? Duke dhuruar. Duke dhuruar ushqime, veshmbathje, materiale të ndryshme, të gjithë kemi gjëra që nuk i përdorim dhe shpesh i shohim të hedhura. Dorcas ka 3 pika ku grumbullon materiale. Në bashkëpunim me Mision Emanuel janë qendrat e moshës së tretë në qytet, që të gjithë i dinë dhe ne kemi pasur persona të cilat shkojnë tani rregullisht dhe çojnë aty materiale apo veshmbathje apo ushqime. Gjithashtu organizata Dorcas, thuajse të gjithë e dinë se ku pozicionohet, por dhe kush nuk e dinë, ne kemi një numër telefoni që kemi vendosur në dispozicion 082-2-421-15, ku njerëzit mund të telefonojnë nëse kanë dëshirë të dhurojnë. Pra, këto grup mosha ka nevojë për shumë gjëra. Secili mund të bëjë një pjesë duke dhuruar, thash duke bërë vizita në familje, duke kujdesur, pak më pak më parë fillova ta thoja që ne kemi pasur mjek, të cilët vullnetarisht janë ofruar, janë kujdesur për këta të moshuar. Domethënë, për gjithë nevojat që ata kanë, secili mund të bëjë diçka. Dhe ne synojmë që këtë gradualisht ta ngrejmë dhe ta bëjmë diçka të qëndrueshme lokalisht.
Pra ka vend për gjithë se cilin të kontribuoj. Pra ka ardhur momenti që ne të organizohemi si shoqëri dhe të bëhemi bashkë në mbështetje të moshës së tretë, të këtyre të moshuarve që janë të braktisur në pjesën më të madhe të rasteve. Ndërkohë më pas si do të vijojë fushata pas mbushjes së të gjitha kovave. Kemi 370 kova që shkojnë për 370 të moshuar të braktisur në gjithë qarkun e Korçës. Ne do të shkojmë se cilit, ashtu si shbëjmë gjithmonë, në shtëpit e tyre, por kemi pasur të themi shpreje dëshire dhe vullneti nga disa institucione, biznese, individ të caktuar, të cilët kanë të dëshirë të bëhen pjesë e shpërndarjes në nëntor dhjetor. Pra të jenë bashkë me ne dhe të vinë të shikojnë se çfarë ndodh në shtëpitë e këtyre, se si jetojnë. Është shumë interesante e ftyola, na ka ndodhur shpesh herë që njerëz që vinë për herë të parë dhe bëjmë vizita të tilla në familje që ne mbështesim apo në të moshuara që ne mbështesim e ndihmojnë, vërtet pësojnë shok kur shikojnë kushtet në të cilat ata jetojnë. Ndoshta pastaj bëhen edhe takime të vazhdueshme, sepse ai takimi i parë ju lët përshtypjen që vërtet këta të moshuar kanë nevojë për njerëz në rast të parë, edhe për ndihmë. Po ja pse quhet adoptoni të moshuar, sepse qasja është kjo dhe ne këtë duam të ngrejmë lokalisht. Nëse më përpara ishte ai sponsori në Holland që u çonte jo vetëm paratë, por dhe një kartolinë, një letër gjatë vitit, një dhuratë, dhe shpesh herë ata vinin që nga Holanda dhe i vizitonin, tani unë do të adoptoj një të moshuar këtu në Korçë. Dhe jo vetëm që do të dhuroj ushqime, veshmbathje, por do t'i shkoj vazhdimisht, do të kujdesem për të, do t'a vizitoj. Ky është kuptimi i fjalës adoptoj një të moshuar dhe i projektit ton. Ktu për 370 të moshuar mund të gjenden shumë lehtë 370 qytetar, të themi të devotshëm, të cilët mundet kujdesen për këtë pjesë dhe nuk kushton gjë. Nuk është të thënë që tu shkosh ti shikosh çdo ditë, po mund të shkosh njërë në javë, njërë në dy javë, njërë në muaj dhe kjo për ta është e rëndësishme, por mjafton që kanë idenë që un kam dikë që më do dhe kujdeset për mua dhe un jam i njëri që nuk jam i vetëm në këtë botë. Shumë e bukur si kaos, kështu që të shpresojmë që pas mbushjes së të gjitha kovave të bëhen shumë persona së bashku me ju në momentin e shpërndarjes së këtyre pakove ushqimore, të cilat do të vinë kështu në fund vit për t'i uruar pse jo edhe vitin e ri të moshuarve dhe për të mos i bërë që të ndihen të vetmuar ashtu siç janë dhier ndoshta në pjesën më të madhe të vitit, sepse festat janë ato që na bashkojnë. Të bëhemi të gjithë bashkë që t'i dhurojmë pak dashuri këtyre moshuarve, jo vetëm të ngelemi tek dhurimi i pakove ushqimore, por pse jo t'i japim edhe pak nga vetja disa mesazhe pozitive. Të shpresojmë që edhe kjo bisedë që kemi zhvilluar sot në studion e programit Thuaj Mirëmëngjes do të ketë ndërgjegjësuar dhe do të ketë bërë pak që të ngacmohen shumë qytetarë, pse jo edhe biznese, do doja shumë që të bëheshin bashkë me ju. Kanë qenë disa biznese ti i përmende pak më parë, qoftë lokale, qoftë kombëtare, por të shpresojmë që numri tyre të rritet, edhe kjo fushatë të vazhdojë dhe të rritet ndër vite. E ftyola, unë besoj që ne jemi një kombë që dim të dhurojmë dhe të duam. E kemi të trashëguar. Thjesht duhet të shkundemi dhe të zgjohemi pak. E kemi parë në situata siç ishte tërmeti vitin e kaluar se nuk ka mbetur qytetar shqiptar ta lëvizur dhe pa dhuruar. Edhe kjo është një kaos shumë e madhe. Unë thash, janë me mira të moshuarit vetëm në rrethin e Korçës që jetojnë në këto kushte, por mendon në gjithë Shqipërinë. Prandaj ne synojmë ta bëjmë një lëvizje jo vetëm lokale por mbar kombëtare. Për të lëvizur njerëzit dhe për të shkundur pak, për të dalë nga kjo, të themi nga ky gjumi shpirtëror në të cilin kanë rënë. Bizneset kanë bërë të vetën, sigurisht, është për të vlerësuar dhe falenderuar, sidomos në këto momente të vështira, por ju media jeni një nga aktorët tan kryesor në këtë rrjetin e sigurisë për të moshuarit, sepse jeni zëri ynë. Pa ju ne nuk mund të arrijmë kaq shumë njerëz, kështu që ju falenderoj shumë që na keni dhënë hapësirë në këtë periudhë në mënyrë që ne të mund t'u tregojmë njerëzve çfarë po bëjmë dhe si ata mund të bashkohen. Patjetër do të na keni bashkëpunëtor edhe në vazhdimsi për të ngritur zërin dhe për të bërë bashkë gjithë qytetarët, gjithë bizneset e qarkut Korçës dhe jo vetëm, të jemi të gjithë bashkë në këtë fushatë dhe në këtë kaos kaq të rëndësishme. Do të jemi në vazhdimsi në kontakt së bashku për të parë se si do të ecë kjo fushatë edhe më pas se si do të fillojë shpërndarja dhe deri ku do të arrijmë. Unë do të doja shumë që ky numër 370 të dyfishohet vitin e ardhshëm, pse jo, duke synuar kështu që të ulim numrin e atyre personave që kanë nevojë, qoftë për mbështetjen e bazës ushqimore, qoftë edhe për gjëra të tjera që kanë të bëjnë me jetën e tyre. Kështu që të shpresojmë që fushata do të ecë mirë, shenjat janë të mira, mua më pëlqejnë gjithë organizimi deri tanishëm, besoj se vitin tjetër do të flasim për gjëra edhe më të bukura.
Le të shpresojmë, Fëtiola, fundi i vitit do të jetë jo vetëm sigurim ushqimesh për këta të moshuar, por dhe aktivitetet tjera në të cilat ne do t'i nxjerrim nga shtëpia, do t'i mbledhim që dhe ata të kenë mundësinë të festojnë si gjithë të tjerët. Unë ju falenderoj shumë për mundësinë që na dhat ne si organizat për të folur për këtë kaos dhe do kisha shumë dëshirë ta mbyllja me moton ton të bukur, bekoj një gjysh. Edhe fal një buzëqeshje. Shumë e bukur, edhe unë nuk dua të shtoj asgjë më tepër nga kjo që ti sapo ke thënë. Ishim me Viola Bogdanin, menaxhere projektesh pranë Dorcas Albania, dhe kemi folur gjithësisht për fushatën sensibilizuese Kovat Blu. Adopto një të moshuar, do të jetë në vazhdimsi deri në fund të muajit dhjetor, kështu që bëni të gjithë bashkë në këtë kaos kaq të rëndësishme. Shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi në pjesën e fundit të programit. Mirëmëngjes. Dekoderin e radio televizionit shqiptar e gjeni